Tani, qytetarët në kryqytet bashkëpunojnë me njëri tjetrin që një hapësirë të përbashkët ta kthenë një hapësirë të gjelbër, duke kontribuar në mënyrë modeste financiarisht, por dhe duke mirëmbajtur atë. Kjo nism mban emrin Aktivizma Urbane për Demokraci Qytetare dhe pranë pallatit me shigjeta dha një ndër shembujt e saj. E gjithë hapësira para pallatit është sistemuar me gjelbërim dhe është kthyer në një park. Kjo është iniciativë e Bashkisë së Tiranës. Venën kryetari Eno Bozo tha se projekti do të shtrihet në të gjithë kryeqytetin, duke shmangur në këtë mënyrë problemet me bashkëpronësitë, dhe në anën tjetër, duke shtuar hapësira të gjelbra. Nga një shesh që krijonte vetëm zhurm, ndotje, rrëmuj, pse jo edhe konflikte mes banorëve, është kthyer në një hapësirë të gjelbër, hapësirë rekreative, model. Dhe është ky rasti për të promovuar këtë model, këtë model shumë të mirë bashkëpunimi që të themi të drejtën ne pak e gjejmë në Tiranën tonë sot. Problemi më i madh i Tiranës sot është bashkëpronësia dhe mënyrën se si ne banorët, do unë fuzoj veten time, sillemi me hapësirat e përbashkëta. Kur erdhëm fillimisht ishim me një gjend plan, tham do bëhet gjë apo s'do bëhet. Ktu u bë një gjë shumë e bukur dhe ne ta gëzojmë të gjithë së bashku. Aktivizma urbane për demokraci qytetare mbështetet gjithashtu edhe nga ambasada amerikane në Shqipëri.